Kemi këtu në studio edhe përfaqësuesin e gripit për Kosovë. Po, përshëndetje. Gazim Rexhefi. Përshëndetje, po. Mirë se ke ardhur. Mirë se u gjeta, U kam vështirë, u kam me marrë përfaqësinë e gripit. Kemi pasur konkurrencë dikur 40,000 persona, siç e raportoi edhe Instituti Kombëtar i Shëndetësisë. Po, ka pasur konkurrencë, dorën zamën, po, unë kesh pak ma... Dëpërtus. Na dëpërtus dhe mora, kështu e fitova. Na të rigo pra se çfarë lloj gripit keni marrë, sa për shpëndohet, a jenë të knasur qytetarët me këtë grip? Jënë të knasur, dhe së tashë shumë të knasur, është një grip i lojt vetë. Po? Disa pithojnë mund të jetë Covid, mund të jetë një variacioni Covidit, që besoj që është aty dikon. Po mirë, njerëz janë shumë të knasëm, njerëz janë të e përballu në mënyra të ndryshme, dikush ma let, dikush ma ran, po. Varet për imunitetit, po shumicën pirxan. Shumicën pirxan. Po, po, e ka si të mirë që të shtenë me najtë në shpejt. Për aty për veti kërë e morët ju rëzove njerë me përjetu kështu... Po, e thash të këshyri që shashtë. Po, e thash mështja në gjest tjerve pa... Pa e provu vetë. Pa e provu vetë, se thonë, adhe, shysha, dhe mallin kërë e merë për jashtë, kisë e njerë me provu me këshyri qëfar malli, është tani me sit me shit. E që ashtu edhe, ne, që unë se kom shit, po, E kështë përnda? E kom shpërnda. Po, me atë sa ke mujtë? Po, e kam një farë masë në... Në dëgjuse. Në dëgjuse, po, po s'ka dhe. Po. Nështë ta ekipi gripit, nështë po të shtu në veshtë. Po më doko, po më doko që e të po shtu në kohër, më nejse. Sa zxatë këj grip? Qërë, me... Ti si përfaqësu si gripit për Kosovë? Me 4 dit janë njithë. Me 4 dit fillon? Po, 4 dit kështë e ki startin, tash më varët, sa i rëngati. Po. Nëse i rëngati me hapa, me shku të mjeko me një herë, kështu, po mundet me të kalu brana javës. Cilat janë premtimet e juaja për këtë grip? Po, ne premtojmë që ky grip do të vazhdoj. Do të vazhdoj? Po, do të vazhdoj, besoj, deri ka fundi i shkurtit. Okej. Okay. E atëherë, shohim e bëjmë, po. Në rishqytojmë edhe njëhera ka nevoj për të vazhduar. Panderit shumë, panderit se rasolli këtu. Shë tamë puna, tamë puna.